të nderuar shikues, operacionet plastike sa shkojnë e modernizohen më shumë, jo vetëm nga VIP-at, por edhe nga njerëzit e tjerë. Për këtë arsye, unë sot kam përzgjedhur një temë mjaft interesante, për të cilën do të na flas doktori, subspecialisti i kirurgjisë plastike, rekonstruktive dhe estetike, Artan Dika. Mirë se erdhe, të faleminderit që pranuat ftesën. Ju faleminderit për ftesën, është kënaqësi sa që më thoni të bisedojmë për tema të tilla. Fillimisht na tregoni se sa janë në mod, se mund vetëm e ceka se janë shumë në mod tani operacionet plastike, po në vendin tonë. Po, është reale, do të thonë ka një ngritje, është gjithnjë më e kërkuar, ndoshta nuk mund të ndiqen ritmet e perëndimit, sepse edhe situata, gjendja ekonomike, shumë faktorë tjerë ndikojnë, por është evidente se ka rritje. Jo vetëm nga popullata jonë që jeton këtu, po ka mjaft rritje edhe nga popullata jonë që jeton në vendet e perëndimit. Dhe ndoshta për shkak të kostos më të ulët të operacioneve tek ne, shfrytëzojnë rastin kur vinë për pushime, kryejnë edhe ndërhyrje estetike tek ne. Cilat janë ndërhyrjet më të shpeshta të cilat i kërkojnë pacientët? Këto janë pyetje standarde që ndeshemi vazhdimisht edhe në biseda private, po edhe në kështu ftesa publike në emisione. Janë ato që dihen gjithsesi, janë kryesisht operacionet e hundës rinoplastikës, që kanë një rezultat mjaft mirë dhe janë evidente, janë operacionet e veshëve, janë operacionet për korrigjimin e barkut lëvarur, korrigjimet e ndryshme të tepricës së dhjamit përmes liposukcionit, zmadhimi i gjirit përmes vendosjes së protezave, zvoglimi përmes operacioneve estetike, korrigjimi i plagëve të ndryshme. Realisht ja është gjithë gama facelifting, rrudhat e kapakëve të poshtëm edhe të sipërm, është gjithë gama e operacioneve në përgjithësi që kërkojnë. Rinoplastika me të vërtetë është bërë trend, po tregonani pak se sa është e dhimbshme kjo ndërhyrje, edhe cilat janë pasojat e kësaj ndërhyrje. Pastaj a qëndron gjatë gjithë kohës ky operacion, kjo ndërhyrje, do qëndroj domethënë hunda deri në fund të jetës tek personat ashtu, na intereson gjithve. Që është temë gjerë që ose flasim në atë mënyrë. Është operacioni shpesht, zë një përqindje të madhe, sepse ka nevoj një pjesë madhe e moshave, kryesisht të reja e kërkojnë, sepse hunda është organ që është në qendër të fytyrës, një devijim i vogël bie mjaft në sy, trendet janë tilla që njerëzit i përkushtojnë rëndësi pamjes tyre të jashtme. Është operacion që ka finesat e veta, është ndër operacionet më të vështira në kirurgjinë plastike, është shumë delikat, ndryshimet ato kërkesat janë nga më të ndryshme, nga korrigjimi i një kurrizi të ngritur, nga korrigjimi i majës të hundës, devimet e ndryshme, janë kërkesa nga më të ndryshme. Në që si flasim për rreziqet ose problemet, edhe ai si çdo operacion tjetër ka ato problemet, duke filluar nga problemet e anestezionit, komplikimeve mbas operacionit. Nuk bëhet fjalë kryesisht për dhimbje të mëdha, nuk e di pse identifikohet në popull gjithsesi pyesin për dhimbje. Përgjithsisht është operacion që nuk ka dhimbje shumë të mëdha, më diçka të veçantë. Ka ëntje postoperatore, ka mavjosje për rreth syve. Përgjithsi problemet e mëdha kalojnë brenda 2 javësh. Do thotë ato pasojat e mëdha të operacionit qetësohen për 2 javë, ndërsa shërimi i plot i indeve të hundës merr 1 vit. Rezultatin para prak mund të shofim pas 2 muajsh pas operacionit, por rezultatin final mund të shofim 1 vjet pas operacionit. Edhe hunda, si gjithë organet tjerë, me kalimin e kohës, pson ato ndryshimet e plakjes, por në përgjithësi është ajo hunde operacionit që e bëmë. Do me thënë nuk ka shumë transformime, apo jo? Transformimet janë si gjithë pjesët tjera të trupit dhe të fëtyrës. Me plake njeri unë ndryshon... Po, kur jemi të hunda, se ne edhim se shërben si organi frymarjes dhe është kryesori, si ndikon kjo pas operacionit, do me thënë, kam vështirësi gjatë frymarjes pacientët, njerëzit në përgjithësim? Tështi, problemet e hundës ndajnë në probleme funksionale dhe problemet estetike. Në qëfëse bëhet fjalë vetëm për probleme estetike të hundës, atëherë operacioni nuk shkakton probleme në çështjen e frymarrjes, po qëse bëhet për probleme funksionale, atëherë operacioni pikëspari para operacionit duhet të përcaktohet nëse këto probleme mund të korrigjohen me operacion apo jo, sepse ka probleme
shumta të alergjisë, të trashës mukozave, cilat të trajtojnë mirë konservative, pa operacion. Pse ka probleme e blokimit rrugëve të frymarrit nga devijimi, që ose keni ndiqu devijimi septumit të themeneve, është mes i hundës që devion, operacioni ka për qëllim të korrigjoj këto probleme dhe të lehtësoj frymarrin e pacientit. Edhe operacioni i hundës, në përgjithësi, është pak delikate kur flitet, nuk bëhet fjalë për një aparat kafeje që shtyp makjato dhe del makjato. Bëhet fjalë për operacion në cilat nuk ka garancion, nuk ekziston garancioni. Qose shihni literaturën e keni edhe na për internet, në perëndim do të thonë çdo i 5-6 i pacient kërkon rioperim. Ato janë pak delikat nga kërkesat e tyre, ndoshta edhe bolloku i tmirave ka bërë këtë, tek ne rioperimet janë më të ralla, por ka raste kur pacienti mund të ketë nevojë për korrigjim të dytë ose nganjëherë edhe të tretë. Çështje dëshire gustoje, themi. Absolutisht, absolutisht. Po pacient meshkuj keni? Ka, domethënë nga ana e meshkujve ka kësaj lloj kërkesash ndërhyrje estetike? Edhe meshkujt përbëjnë një kontingjent gjithnjë në rritje, ndoshta në raport me femrat janë më pak, mund të jenë 60-40% ose 65-35-21, por edhe ato përbëjnë sepse edhe ato shihen pasqyre, kërkojnë duan të duken bukur, kanë një paraqitje të pranueshme. Edhe janë operacionet që kërkojnë, jo vetëm operacionet të hundës edhe të veshëve tek meshkujt, por edhe operacionet e liposukcionit, korrigjimi i plagëve, rrudhat e ndryshme, janë operacionet që kërkojnë edhe nga meshkujt. Unë e di se ju jeni doktor i cili mirret me këtë lloj operacionesh, po e dini pak atë anën e pacientëve, sepse kërkojnë ndërhyrje të tilla, domethënë pse dëshirojnë njerëzit të jenë aq perfekt? Shë, ajo ka të bëjë me psikologjinë e njerëzit, edhe estetika gjithje është çështje individuale. Çfarë i bën problem një personi, nuk i bën një personi tjetër. Për mjekun është e rëndësishme që të ketë një pacient stabil, të ketë një pacient i cili është i vetëdijshëm për atë që kërkon, edhe e kupton mundësinë e korrigjimit të problemit të tij me operacion. Një pacient i tillë është një pacient, një kontingjent potencial i kënaqur mbas operacionit. Do të bëhet fjalë për një pacient që pritet të jetë i kënaqur me rezultatin e operacionit. Pacientët të cilët kanë pritje jo reale, kërkojnë gjëra që nuk mund të arrijen ose kanë mendojnë që përmes operacionit estetik do arrin në jetë gjëra të cilat realisht nuk mvaren nga operacioni, është mirë që të shmangen. Atëherë tila është ndonjë ndërhyrje, nëse mund të na cekni, më drastike, themi më absurde, të cilat e kërkojnë njerëzit nga ju si doktor, ndonjë ndërhyrje kështu? Po ka pacient për shembull që vinë kërkojnë liposukcion për të rënë peshë. Domethënë, liposukcioni nuk është operacion për të rënë peshë. Liposukcioni është operacion që korrigjon deformimet anësore të trupit për shkak të grumbullimit dhjamit të tepërt. Rënja në peshë bëhet nga mbajtja e dietës, shtimi i ushtrimeve fizike, edhe ka operacione të stomakut, cilat iqet një pjesë e poshtë me stomakut dhe stomaku bëhet në formë zorrës dhe paksohet thithja e ushqimit me anë cilës bie në peshë. Me liposukcion nuk bie në peshë. Liposukcioni është body sculpturing, është skulpturimi i trupit. Ka pacient tillë, domethënë që kanë pritje jo reale nga operacionet. Nërsa operacione që bjen sy janë operacionet e hundës, ka mjaft raste me hundat mëdhaja të deformuara, cilat pastaj korrigjimi i saj shkaktojnë kënaqësi të madhe te pacienti. Lip fillers llogariten si një ndërhyrje kirurgjike? Nuk është ndërhyrje kirurgjike, domethënë nuk është operacion. Është injektimi substancave të ndryshme, përgjithsi bëhet fjalë për acidin hialuronik, domethënë një substancë që edhe organizmi jone ka, që fatkeqësisht përdorimi i saj po bëhet pa kurfar kriteri dhe po përdoret edhe nga mjekë që s'kan të bëjnë jo vetëm me kirurgjinë plastike, por nuk kanë as profilizime dermatologjie, po i pe gjithandaj dhe pa ndonjë kriter real. Kur jemi tek jo vetëm se në çfarë moshe, domethënë, guxoni të bëni te pacientët këso lloj ndërhyrjesh, a ka ndonjë moshë të caktuar? Flisni për fillerët apo për fillerët edhe për gjithësi operacionet plastike nëse bien domethënë në një grup? Po, që operacionet janë tjetër, fillerët janë tjetër. Për fillerët nuk ka moshë reale. Mund të shihni edhe tash ka interneti, YouTube-ja, në perëndim edhe vajzat e reja 25 vjeçare, 30 vjeçare vazhdimisht bëjnë fillerë. Domethënë ajo varet nga kërkesat reale dhe pamja e pacientit. Kryesisht bëhet fjalë për fytyrën. Qose flitet për operacionet, ka kritere të caktuara. Për shembull operacionet e veshëve, korrigjimet estetike të veshëve bëhen mbas moshës 5 vjeçare. Atëherë është mosha parashkollore, kur fillon ngacmimi i fëmisë nga shoqëria, edhe në përgjithësi veshi ka arrit pjekurinë e tij dhe mund të kryet operacioni,
kryesisht flasim për veshët e dal apo veshët prominent. Nëse flasim për hundën, edhe këtu ka një kriter shumë të rëndësishëm, mosha është faktor shumë i rëndësishëm, nëse nuk bëhet fjalë për ndonjë problem të madh funksional që pengon frymarrjen e hundës, atë rekomandohet që operacionet e hundës të bëhen kur hunda arrin pjekurinë e saj të plot. Në perëndim, në përgjithësi ndiqet kriteri që femrat mbas moshës 16 vjeçare ose 17 vjeçare, ndërsa meshkujt mbas moshën 18 vjeçare mund t'ju nështruen operacioneve estetike të hundës. Të njëjtat lejnë edhe te ne, besoj? Patjetër, Amerika janë pak më liberal ato në aspektin e femrave, megjithëse edhe shpesh kirurgu është ai që vendos, ka rastet femrave 15-16 vjeçare që operojnë. Ne në Maqedoni kryesisht ju rekomandojmë pacientëve që të arrin moshën 18 vjeçare që t'i nështrojnë një ndërhyrje estetike të hundës. Neve besoj edhe shikuesve t'i kthehemi prapë të njëjtës pyetje, sa janë të suksesshme dhe pasoja, domethënë nga një operacion në lëkurë, themi këto që bëhen për shtrëngim ose ku ta di unë. Se gjithmonë dhe thuhet dhe flitet se do me thëmë pas operacionit mund të ketë pas një moshet të caktuar, do me thëmë lëvarje edhe më të madhe nga që ka pasur. Jo, nuk qëndron operacionin vetë vete, nuk është shkak i përsëritjes problemit, që se realizohet mirë teknikisht, flasim. Do me përsëritja mund ndodhe nga faktorët që, nga përsëritja e faktorëve që kanë quar në atë gjendje. Ne shpesh operojmë femrat moshës mesatare, cilët kanë përfunduar lindjen e fëmijëve dhe rënjen pesh, cilët kanë bark të lëvarur. Por në qëfse një femër, për shumull, vazhdon ka shtazani të reja, ose ka shtim në pesh dhe pastaj rënje në pesh të madhe, ajo prapë do të ketë bark të lëvarur, sepse faktorët që kanë quar në këtë gjendje janë përsëritur, po jese operacioni ka dështuar. Qështje suksesit është qështje relative. Do thotë duhet të dihet çfarë nënkuptohet me sukses. Në përgjithësi operacionet estetike janë mjaft suksesshme kur zgjidhen pacientët që cilët realisht kanë nevojë, kur teknika operatore realizohet mirë, ndërsa komplikime ka gjithkund. Kërkesat e tepruara që në raste të tilla ju keni përmendur shpesh rastin e Michael Jacksonit, domethënë personi i cili mbi 10 herë është nështruar ndërhyrjes të hundës, se që në fund nëse keni parë fotografi nga afër ka përfunduar me një deformim shumë të shprehur të hundës. Ato janë teprime. Operacionet për shtrëngimet, për lëkurën e heqjen e lëkurës tepër, jam i tepër, kur zgjidhen pacientët që realisht kanë nevojë dhe kur operacioni realizohet teknikisht si duhet, kanë rezultatet mira, duke përfshirë edhe marginën ose kufirin e lejuar të komplikimeve të ati intervenimi. Zrika, ju falimderit shumë për informacionet dhe falimderit që ishit pjesë e bisedës sonë. Falimderit, shpresoj që biseda jonë të keqen e vlefshme për shikuesit tanë.